Patrick Sremosaj, Zot më ruaj nga të qenit oportuniste. Për video të tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Kryetaria e njohur shqiptare Patrick Sremosaj ka qenë mjaft e komentuar muajve të fundit që ma pjesëmarrën në edicionin e Big Brother VIP. Kras kësaj këngëtare po ashtu po vazhdon të jetë aktive me projekte të reja muzikore e që u priten mirë nga fansët e saj. Por aktive mbetet edhe në rrjetet sociale, u sjell imazhe të ndryshme, pa munguar edhe shkrime të ndryshme. Një të tilla ja ka bërë dhe së fundmi në llogarinë e saj në Twitter, e cila e shpërndau edhe në Insta Story. O Allah, më ruaj nga të qenit një oportuniste, të mendoj vetëm për vete dhe të komentoj fillimisht dhe më pas të mendoj. Nëse është në interesin tim, amen. Ka shkruar Patrick në postimin e radhës. Ndërkohë, rikujtojmë Patrick se qëndrimin në shtëpinë e famshme krijoi një lidhje dashurie me aktorin Donald Veshaj. Dyshja u nda më njëherë pas përfundimit të Big Brother VIP, ndërsa vazhduan me thumba dhe dedikime ndaj njëri tjetrit.